Abuzimi dhe vjedhjet nuk ndalen në bashkinë e Vodinjës. Deri tani janë abuzuar plot 99 milion e 600 mijë lek nga taksat e qytetarëve të bashkisë Vodinjës. Dhe po tentohet vjedhjet nëpërmjet timashtrimi dhe një shumë tjetër mbi 700 milion lek. Jo vetëm që po grabitin çdo ditë qytetarët e saj, por bashkia Vodinjës grabit dhe mashtron dhe me investimet e ambasadës amerikane. 99 milion e 600 mijë lek, e shuma e rrallës e grabitur nga bashkia Vodinjës nëpërmjet një tendri hartim projektesh. Rasti konkret i këtij abuzimi është projekti për rekonstruksionin e shkollës Mjedës me vlerën 336 milion lek i parashikuar për këtë shkollë. Por shkolla është rekonstruktuar nga ambasada amerikane në vitin 2016, me konkretisht nga Garda Federale e New Yorkut dhe Garda Federale e New Jersey me taksat e qytetarëve amerikanë. Ndërkohë që në përshkrimin e këtij investimi shkruhet e zeza mbi të bardhë që kjo shkollë është ndërtuar në vitin 1850. Ka nevojë urgjente për rekonstruksion, pasi kjo shkollë nuk është vënë asnjëherë dorë, kur në një kohë banorët e bashkisë Vodinjës dhe opinioni publik e di shumë mirë se ky investim mban firmën e ambasadës amerikane, një shkollë e rekonstruktuar plotësisht. Amerikanët dhe shqiptarët, duke punuar së bashku, e bën të mundur këtë projekt. Me ndihmën e zyrës së bashkëpunimit ushtarak dhe të këtij komuniteti, mundëson gjëra të mëdha. E gjitha kjo është një tentativë për vjedhje të fondeve publike në këtë rast me shumën 336 milion lek. Mashtrimin çdo hap ku abuzohet dhe me numrin e nxënësve në shkresën publike të bashkisë Vodinjës. Abuzon kur thotë që kjo shkollë ka 814 nxënës, ku në të vërtet ajo shkollë ka aktualisht vetëm 205 nxënës. Është krejtësisht e qartë që këto dhëna nuk korrespondojnë me ato që janë paraqitur në këtë procedurë nga bashkia Vodinjës. Përveç se kjo bashki mashtron me ndërtimin e këtyre objekteve të kësaj procedure, mashtron me numrin e nxënësve, mohon çdo investim të bërë nga buxheti i shtetit, me taksat e qytetarëve dhe donatorëve të huaj. Vetëm e vetëm për të arritur të vjedhja mbi 336 milion lek. Partia Demokratike Dega Vodinjës denoncon të raste abuzive, ku janë grabitur taksat e qytetarëve të bashkisë Vodinjës. I bën thirrje SPAK që të nisë me njëherë hetimin për zbardhjen e këtyre afera korruptive, ndërkohë që ftojmë banorët të denoncojnë rastet e tilla abuzive, ne ju garantojmë se do jemi avokati më i mirë i banorëve të bashkisë Vodinjës.